Megjithatë, më shumë vëmendje natyrisht do të jenë vendimet diplomatike në lidhje me këtë ngjarje, pavarësisht se Irani në Kombet e Bashkuara, ashtu sikur se e lexuam, ka një justifikim për gjithë këtë që po ndodh, thotë që gjithçka është në proporcion, është e ligjshme, është legjitime, pasi kanë qenë izraelitët ata që sipas tyre kanë sënuar interesat dhe natyrisht dhe targetet të cilat janë të një rëndësie të veçantë për Iranin, ndërkohë që ushtria e Izraelit deri tani thotë që do të kundërpërgjigjet. Nga ana tjetër, Garda Revolucionare e Iranit thotë që në qoftë se do të ketë kundërpërgjigje nga Izraeli, atëherë do të shkatërrohen sulmet izraelite ndaj tyre. Pra, ka një nxehje të deklaratave deri tani. Pritet për të parë se si do të jetë, si do të operojë diplomacia ndërkombëtare deri në këto momente. Pas këtyre momenteve të rënda, të cilat duhet thënë që po kalon, jo vetëm Izraeli, por gjithë bota, syt janë bërthyer sepse lindja e mesme ka qenë gjithmonë pika më delikate e konflikteve kudo në botë. Konflikt shekullor, një konflikt shumë vjeçar, një konflikt i nisur ashpërsisht që në fund të viteve 40 të shekullit të kaluar i përcjell me shtetin Izraeli të krijuar në krah të territoreve palestineze, një luftë e cila ka është përcjell në breza, një përpjekje e fortë diplomacisë amerikane kryesisht në fund të shekullit të kaluar, në fillim të mijëvjeçarit të ri për të sjell krimin e dy shteteve, është kaluar edhe në administratat kryesisht demokrate ky qëndrim, pra për krimin e dy shteteve në atë zonë të shtetit palestinez dhe të shtetit izraelit nuk është gjetur gjua asnjëherë për një raport të tillë dhe tashmë ne shohim që ky konflikt është zjeruar, nuk është më në Gaza, është në Liban me Hezbollahun dhe tashmë merr një përmas tjetër në momentin që Izraeli është në rrebeshin e sulmeve ajrore nga Irani. Jemi me pamje që kanë ardhur pak më parë në pamje që vinë nga qytetarë të cilë ndodhe në Izrael, por gjithë vëmendja e botës është sepse të gjithë kanë mundësi tani në rrjetet sociale të ndjekin gjithë shka që po ndodhe atje. Si që thash, është një ekuilibër shumë fragil, është një ekuilibër i cili mund të ketë pasoja jo vetëm në lindjen e mesme, por natyrisht që valë të konflikteve të tila prekin në çdo cep të botës dhe tensionojnë raporte dhe situata mes fqinjve, mes rajoneve të cilat kanë diskutime të çështjeve mes tyre dhe në momentet që një prej pikave të globit vendoset në një thyë një regull të tilë, nuk djetë se qfar për masë dhe qfar efekti domino mund të ketë edhe në shtetet të tjera të cilat kanë problematika me fqinjët e tyre apo për rajone dhe brënda shteteve të tyre dhe Evropa e sidomos Balkani ka gjithmonë situatat të ngjashme të cilat do të ishte mirë që mos të kishin asfare lidhje me atë që po ndodhë. Atëherë zëdhënësi, zyrtari i Këshillit Kombëtar të Sigurisë në shtëpinë e bardhë, shon Savet, sa po ka reaguar 3 minuta më parë, thotë se ata janë duke e monitoruar sulmin e Iranit kundër Izraelit, pikërisht nga ajo që quhet Situation Room në shtëpinë e bardhë, është dhoma e situatave thënë Shqipra, dhoma e çështjeve të rëndësishme, pra nga Situation Room është duke u ndjekur me vëmendje ajo që po ndodh, po marrim
përditësime të rregullta nga këshilli ynë i sigurisë dhe nga skuadrat tona, pra njerëzit tanë. Dhe gjithsesi jemi pra duke monitoruar. Ky është sinjali që vjen nga shtëpia e bardhë. Pra presidenti dhe zëvendës presidenti janë ndodhe në Situation Room, janë me informacionet më të fundit të cilat ju vinë nga terreni, jemi me pamje dhe video të cilat mund të shkarkohen, janë gjithandej në padë mundësin që një prej një person i cili na nisi video në kohë reale, i ndodhur në Tel Aviv për punë, rastësisht i mbetur atje dhe mendoni tani se çfarë ndodh me njerëz që mund të kenë problematika të ndryshme me banorët e Tel Avivit në këto momente. Ndërkohë që kjo është harta dhe njëherë e sulmeve dhe e alarmeve ajrore, është harta e cila tregon se cilat qytete janë alarmet të sigurisë së lartë, pra alarmet për sulme ajrore në këto momente. Thirrja që qeveria izraelite i ka bërë qytetarëve të saj është të qëndrojnë në vend strehime, mos të dalin prej andej deri në njoftim të dytë, sepse shpërthimet që kanë dëgjuar janë ose shpërthime të kapura, pra janë shkatruar raketat e Iranit nga mbrojtja kundër ajrore izraelite, ose janë shpërthime që ku raketat e nisura nga Irani kanë goditur objektivat të cilët ndodhen aty pranë, ndaj qytetarët nuk duhet të dalin. Pritet një hap diplomatik. Diplomacia në rast të tilla është shumë e qetë, merr vendimet jo në sulm e sipër, pritet të përfundoj gjithçka që Irani ka nisur, nëse do të përfundoj, nëse do të ketë një moment që palët përsëri, do të kenë një mundësi të ulen për të kuptuar se çfarë kërkohet konkretisht dhe se deri ku do të shkojë ky lum raketash që ne shohim. I lëm pamjet pa koment. Qielli i Tel Avivit është në një breshëri raketash, të cilat një pjesë e tyre kapen nga mburojat kundër ajrore dhe një pjesë e tyre tashmë kanë goditur objektivat. Papau. Atëre të futet do të...
Atëherë ajo që ka ndodhur mbas ditën e sotme është një sulm i Iranit, sulm ajror i Iranit ndaj Izraelit. Tel Avivi është edhe në këto momente në mbreshërinë e raketave të nisur nga Garda Revolucionare e Iranit. Deklarata zyrtare tyre thotë se është kjo një hakmarrje për vrasjen e liderit të Hezbollahut javën e kaluar dhe liderit të Hamasit në fillim të këtij viti. Pritet një reagim i Izraelit. Ministri i Financave, i cili është një ekstremist i djathtë, ka deklaruar se në fakt do të ketë një përgjigje të merituar për gjithçka që po bën Irani në këto momente. Nga ana tjetër, Garda Revolucionare e Iranit thotë që nëse do të ketë kundërpërgjigje, atëherë do të ketë një tjetër nivel. Pritet një ndërhyrje diplomatike. Jemi në këto momente dhe do të shkëputemi. Atëherë ne do të qëndrojmë natyrisht me këtë që po ndodh. Në studio me mua është nënkryetari i Parlamentit, deputeti i Partisë Demokratike Agron Gjekmarkaj. E kishim të prenotuar këtë intervistë për diçka tjetër, por del lufta. Si të duket ky moment? Është një moment tet prekupues për mendoj për çdo njeri normal në botë që do paqen. Është prekupues për fuqitë demokratike, të cilat janë të kërcënuara nga fuqitë totalitare. Është dramatik për ekuilibrat botërorë që janë fragjilët e brisht me luftën në Ukrainë. Tani shtohet një vatër tjetër e cila ndizët dhe fiket her pas herë, po duket që kësaj herë është ndezur më shumë se që pritej së që ishin parashikimet. Urimi që çdo njëri normal është që të triumfoj diplomacia dhe arsyeja mbi forcën e violencës. Mendon që hapja e një konflikti të tillë, konflikti në linjën e mesme gjithmonë kanë prodhuar gjëra të përgjithshme, jo vetëm për konfliktet për territorin e tyre, por edhe më gjërë. Mendon që rihapja e një konflikti të tillë do të ishte një çekuilibrimi shumë raporteve fragjile që janë të ngjashme në fakt. Po të përdorim, atje është një hartë pluhuri që shpërkthen herë pas here dhe është i pas stabilizuar Iraku, tashmë është i pas stabilizuar Libani, është i pas stabilizuar Siria, është një shtet fortësisht totalitar Irani, dhe vetëmja demokraci është Izraeli, e cila ka kontestimet territoriale dhe etnike, fetare, kulturore, me pjesën tjetër që e rrëthon. Është një shtet i cili jeton një rrëthim që kur është krijuar në vitin 1948, është aleati kryesor i Shtetet Bashkuara të Amerikës në rajon dhe mendoj edhe i Bashkimit Evropian, kryesisht për te fazave kur ata bëjnë tregtime vende të ndryshme. Kështu që është një moment i fortë shqetësimi, mendoj për gjitha demokracitë perëndimore, sepse do të jenë të përqendruara mbi faktor diplomatik më shumë se sa mbi faktet dhe ngjarjet e brendshme që shqetësojnë politikat interne. E qartë. Dakor, ajo që ne mund të themi deri në këto momente është që nuk ka ndonjë të re nga diplomacia deri në këto momente. Përsëri, Izraeli janë qytetarët e saj të Tel Avivit dhe të zonave përreth të cilat janë në vend strehime. Pritet për të parë se si do të jetë reagimi më tejshëm. Ajo që dihet është që në këto momente në Situation Room, në shtëpinë e bardhë, presidenti dhe nën presidenti e Shteteve të Bashkuara po marrin informacionet e dhura. Këshilli i Sigurisë dhe përfaqësues të shtabit të Pentagonit ndodhen me ta për të marrë natyrisht edhe një vendimarrje të caktuar. Mirë.